dhe brumrave dhe çdo gjë tjetër. Pra, një dietë e shëndosh, të dietë nuk është po një regjim, një ushqim i shëndosh, një pjatë e shëndosh, duhet i ketë të tri makronutrientët e mundshme, në thotë karbohidratet komplekse, ato që ne japin energjin trupit tonë, ose është ai bazamenti i energjisë, pastaj vin yndyrat dhe proteinat. Nga këto të trija ne nuk mund të ikim, do të thotë duhet i ketë çdo vakt. Mirë, por nuk është vetëm e rëndësishme që ti ketë këto të trija, se tani shkenca e nutricionit vetëm çdo ditë më parë ecë dhe ka ovulime tjera rekomandime me tjera, nuk është e njëjta çfarë kanë konsumuar para 20 viteve, kur atëherë ishte që duhet yndyrat të heqen nga menyja dhe të shtohen karbohidratet për shembull, dhe këtu tani psoj që numri i diabetikëve është rritur masiv, duke menduar që yndyrat janë të këqija. Mirë, po sot e dim shumë mirë që pa omega 3, që është një ushqim antiinflamator ose një vaj esencial për trurin ton, për shëndetin ton, nuk duhet të mendoj dot për diçmërinë. Pra, të jetë pjata shumë e balancuar me shumë perime, mundësisht më pak të përpunuar dhe fokusi që ndoshta në qovë se më ndishtë në rrethet sociale, unë të them që ta këthejmë fokus në atë pjatën që e konzumajmë dhe mundësisht ta përtypim. Tretja jonë fillon në gojë dhe në qovë të se e përtypim ushqimin shumë më mirë, e ka më të letë edhe stomaku edhe zorat i përthit lëndë të shyze që i marim. Okay. Por çfarë bëjmë ne, nuk kemi kohë, e gëlltitim ushqimin dhe tani kemi frirë të barkut dhe të kemi zorë të rrituar, që në fakt një zorë e jo e shëndosh është burimi, ta them aty nga aty lindi që gjithë sëmundje tjera. Okay. A kemi një rregull të artë të kohëzgjatjes përtypjes ose se sa herë duhet të përtypet një kafshat ushqimi? Unë e bëra një post në javën e kaluar, 33 herë duhet të përtypet të ushqimi për dy arsye. Për shumë arsye të tjera, për dy të cekja këtu. E para është sepse truri ton i nis informacioni vetëm pas 20 minutave, që tani fillon ngopja. Do të thotë i kemi ato informacionet senzorët që i nisin informacion. Dhe në momentin kur ne për 5 minuta ushqejm, e para nuk kemi ngop, nuk kemi ngi dhe ti do të hash më shumë. Dhe e dyta çfarë bëhet ato paketat e mëdha që nuk janë përtyp në gojë do t'i shkojnë tani në luks dhe në zorë. Dhe kjo është që kemi fryrje masive të barkut dhe kemi tretje jo të mirë që po vjen tani që zora jon është me të vërtet një tem tjetër në veti që është këthy fokusi edhe i tretje së mirë për një shëndet të mirë. Ardiona, si thua, ti numrojmë një herë vazhdimisht 33, 33, 33 dhe bëhet automatike pastaj apo jo? Fillimisht të fillim më pak, dhe thashun e bërat në Instagram dhe shumë kam pasë reakcione që unë me mzije bëj ose me mzije, shpet e shpet, tipëm të 33.